Përpos vetëm jetës natës në përlokale, pandemia shtoi festat në përshpia, në vendetet taktuara, kom qitë në grupe shëqërore, që ishte do më thënë ajo ekstra ose risi që soli që ne nuk e kishim ka ishte zjeruar që të temi për përpare. Por përgjësisht pa tjetër në njëherë ajo pandemia që nga mdullja i shko si kur buksujem si të më detur në për të festuar dhe për të dajtë.